Një nga plazhet e bukura të Durrësit rrezikon të zhduket për shkak të erozionit. Bëhet fjalë për plazhin e Porto Romano. Brenda pak viteve, deti ka hyrë në brendësi të tokës duke shkatëruar rrugën për në Porto Romano. Zona turistike të Porto Romanos po shkojnë kështu drejt degradimit. Erozioni detar ka avancuar drejt tokës disa metra duke empuluar nga uji, ndërsa në disa pjesë të tjera rruga është krejtësisht e shkatëruar. Si të shihet nga pamjet e marra nga operatori Adrian e Televizion, këtu deti si pasojë mosmarrjes asnjë mase, ndër vite po përparon me shpejtësi. Për gati një dekad, uji ka avancuar drejt tokës me disa metra. Gurët e hedhur masivisht në anë të rrugës, duke si do të frenonin dalgët për mos gryer në më tokën, por as kjo nuk ndali. Erozioni detar po shkatëron një zonë turistike, mjaft të dashur për dursakët. Si përfaqe të mëdha toke, po kthehen në zona ujore. Gjurmët e gryerjes detare janë të dukshme kudo. Prezi i pari bunkerve të ndërtuara në mesin e viteve 70, duket që janë futur në ujë, ndërsa i dyti her pasere dollet mes dalgëve. Ndryshimet klimatike dhe zhvillimi urban i pastudiuar mbeten disa prej arsyeve që po zhduki një nga plazhet më të njohura të Durrësit, ndërsa rruga këtu është katëruar nga njëra anë e saj.